Ministri i Integrimit Kleda Gjosha në një intervistë për një report, flet për situatën e krijuar për shkak të largimeve në masë drejt vendeve të Bashkimit Evropian. Ministri i Integrimit bën thirrje që qytetarët të mos largohen, pasi jo vetëm nuk do përfitojnë azil politik, por prishin edhe imazhin e vendit. Lejoni që unë të bëj një apel sot të gjithë shqiptarve që tentojnë të kalojnë kufirin për vendet e zhvilluara europiane me mendimin që mund të kërkojnë azil. Kjo është diçka që nuk mund të ndodhë. Shqipëria duhet t'i jap fund kësaj historie, sepse asgjë e mirë nuk i pret përveç se një kthimi në vendin e tyre sërish dhe përveç të tjerave dhe penaliteteve të cilat vendosen nga vendet anëtare të Bashkimit Evropian. Çdo gjë e tillë e cënon Shqipërinë, çdo mesazh i tillë e cënon Shqipërinë, kështu që unë do t'i lutesha që të gjithë së bashku, ashtu siç kemi aspiratën për ta çuar Shqipërinë përpara në procesin e integrimit, të bëhemi sërish njësh dhe të mos e lëm vendin, sepse t'ju them të drejtën, është shumë shqetësuese për mua dhe për të gjithë, jo vetëm Brukselin, por edhe vendet anëtare ku shqiptarët largohen. Në lidhje me debatet se mund të ketë një rikthim të regjimit të vizave me BE-n, ministra Gjosha sqaron se nuk ka asnjë sinjal se vendi rrezikon rikthimin e regjimit të vizave, por megjithë këtë duhet kujdes nga autoritetet. Në këto momente që ne flasim, nuk ka pasur diçka konkrete të lidhur me vizat nga Bashkimi Evropian, por gjithmonë ka një mesazh të fortë që vjen që ne duhet jemi tepër të kujdesshëm kur bëhet fjala për të kërkuar azil. Edhe kryeministri Edi Rama dhe ambasadori i Gjermanisë, vend që ka dhe kërkesat më të mëdha për azil nga emigrantët, u ka bërë thirrje qytetarëve që të mos bien prej manipulimeve, pasi azili politik në Gjermani apo vende të tjera të BE-s është pothuajse i pamundur.